Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të oferta e ditës. Rishihemi përsëri në ekranin e Premium Channel për të cilët e kjo ofertat më të mira të mundshme që partneriteti ynë i përhershëm me Vastur Operator na ofron. Do të keni mundësinë për të shijuar pushimet tuaja pikërisht në Lake River dhe Port River, dy rezorte fantastike me 5 yje, të cilat do t'ju japin të gjithë shërbimin që keni nevojë dhe gjithashtu do të ndjeni relaksin dhe argëtimin e nevojshëm gjatë pushimeve tuaja ultra All inclusive. Janë këto dy rezorte, të cilat janë të arreduara në strukturat përkatëse, por sipas trendeve më të fundit për të pasur një pamje të mrekullueshme për sa I përket asaj çfarë ju shihni lidhur me strukturën, por gjithashtu edhe në facilitetet dhe në ambientet e brendshme të cilat do të keni mundësinë për t'i aksesuar. Gjithashtu edhe për sa I përket pjesës së akomodimit, do të jetë tepër komod në secilin prej dhomave që do të përzgjidhni në rast se do të kontaktoni për të përfituar ofertën, në dhomat standarde, dhomat deluxe, dhomat suita apo gjithashtu edhe junior suita për të përshtatur e gjithë familja sipas edhe formës në cilën do të niseni, pra mund të jeni thjesht në çift apo në gjithë familja ose edhe një grup shoqëror. Janë këto dy oferta të cilat vijnë për ju për të pushuar pikërisht në një prej vendeve fantastike të Rivierës Turke, aty ku do të shijoni edhe plazhin fantastik, edhe pishinën e mrekullueshme e cila do ndodhet në hotelin tuaj, pra fare pranë për t'u aksesuar, por gjithashtu edhe në pyjet dhe kopshtet me gjelbrime dhe me lulet veçanta. Janë mundësi të cilat ja vlen të merren dhe të përfitohen në rast se vinë edhe me një çmim mjaft të mirë dhe gjithashtu edhe pse jo për të kujtuar dhe për të ndërtuar kujtime të bukura gjatë pushimeve. Ne nuk shkojmë vetëm për relax, por gjithashtu edhe për kujtime të veçanta. Kjo mund të ndodh në Lake River apo edhe në Port River, dy rezorte të cilat ne I kemi në këto çaste, do të shohim materialet prezantuese për to dhe më pas do të rikthehemi në studio për të kujtuar detajet e ofertës. Port River Resort ka hapur dyert për turistët që prej vitit 2015 dhe brenda shumë pak kohësh është kthyer në një nga hotelet më të mirë në rajon. Kjo fal shërbimit të shkëlqyer, dekorit elegant dhe akomodimit të jetë komod. Pjesa jashtme e godinës së resortit është projektuar duke u ndikuar nga arkitektura otomane dhe gjithë pasuria e kulturës anadollake dhe mesdhetare është reflektuar dhe sintetizuar në linja të ndryshme në dekorimin e brendshëm të tij. Trajtojeni shijen tuaj me menun e pasur të pijeve dhe ushimin e shijshëm që restoranti kryesor dhe dy restorantet e la carte ofrojnë për çdo pushues. Restorantet turke dhe ato italiane ofrojnë mundësinë që të mund të provoni shijet dhe menut tradicionale të miksuara me shumë mjeshtëri me kuzhinën internacionale. Në ambientet e jashme të Port River, do gjeni pishinën gjigande për të rritur dhe dy pishina për fëmijë, ku secila prej tyre ka rëshice nga më të ndryshmet. Do keni plot opsione për t'u argëtuar dhe shijuar një shumëllëshmëri aktivitetesh sportive dhe ujore. Në fushat e tenisit apo ato të ping-pongut, por edhe buz plazhit, do shijoni momente të paharrueshme së bashku me familjen tuaj. Gjithashtu, ky resort ju ofron edhe zonën e spas për trajtime elitare nga stafi I profesionistëve që do të kurojë çdo qelizë tuajën që është e lodhur. Fal masazheve të ndryshme, saunës, banjës së famshme turke, hamamit apo trajtimeve kurative të personalizuara për secilin prej jush, ky vend do të jetë oazi I rigjenerimit të trupit tuaj. Prej vitesh tani më, ky vend është kuratori I pushimeve së mira turistëve që zgjedhin t'ju abesojnë pushimet e tyre Port River Resort. Rikthehemi kështu pas materialit prezantues të Lake River dhe Port River, dy rezorte të cilat vijnë tek ju për ofertën e minutës së fundit me vlera të reduktuara. Do të nisim kështu me Lake River dhe detajet për nisjen në datën 4 qershor nga Tirana drejt Antalias. 4 qershor është data e nisjes, kështu që nuk keni shumë kohë sepse oferta është e vlefshme sot edhe nesër për nisje pas nesër. Një vlerë e reduktuar nga 593 euro që bëhet 475 euro
për person pikërisht për Lake River Resort, ndërkoj që Port River Resort, po prap me nisin e datën 4 qershor, do të vi me një çmim të reduktuar nga 661 euro në 499 euro për person. Këto janë dy çmime të cilat do të përfitoni në rast se do të rezervoni ofertën, pikërisht për Lake River apo edhe Port River nëpërmjet dy formave të kontaktit, një telefonate në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS Member. Kjo është oferta e ditës që sjell tek ju çmimin më të mirë për eksperiencën e paharrueshme. Së bashku do të rishihemi në episode të tjera me të tjera resorte po kaq fantastike. Deri atëherë, miropafshim.